Jemi në transmitim të drejt për drejt, jemi në pjesën e dytë programit, sa i takon hapësirës që ne kemi për të ftuar i tanë dhe tematikat që vendosim të diskutojmë. Unë kam kënaqësi që për herë të parë, në studion tonë kemi një zonjë e cila bën një punë shumë interesante, të lotshme, të vështirë, por që për shumë njerëz ka vlerë shumë të madhe. Shkënda Lili, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë u gjeta. Kënaqësi që të kam në studio, Shkënda është detektive. Dhe do të flasim, do të fillim pa nga ajo që gjithmonë ngjall kuriozitet, sepse sa herë që themi detektive apo detektiv, mendja shkon tek një person që zbulon tradhtinë e dikujt. Dhe më së shumti është tek tradhtia bashkëtor. Prandaj thash, dhe jo vetëm, por kur ti thua, atje shkon direkt mendja. Dhe meqense duket sikur ka më shumë interes, por që ne do t'i zbulem rrugës. Sa tradhtojnë shqiptarët, e dashur? Sa të duash. Jemi popull që i bëm gjërat fshehura zi në fakt, nuk japim një drejtim, nëse një marrëdhënie nuk shkon, mund të japim një drejtim, mund të ndahen, dhe të fillojnë diçka të re, por duam t'i mbajmë shumë një kohësisht. Gjë që s'është e mirë në fakt. Krijohet bindja sikur juve keni më shumë raste dhe kërkesa nga individ për të zbuluar tradhtinë e bashkëshortit apo të bashkëshortes. Të dy palët, për të dy palët, se të dy gjinit vinë në zyrën time, absolutisht, edhe pse pak më një numër më i madh janë femra, se femra ka më shumë ato indicien për dyshime, gërmon më shumë në fakt. Cilat janë disa nga indicjet që klientet tuaja, klientet e zyrës tuaj, kanë në momentin që dyshojnë që kjo gjëja duhet investiguar edhe më tej? Ka një sër faktor është për të dyshuar në fakt, shumë arsye, është telefoni, është mos orët e vona të shkuarit në shtëpi, mos përkushtimi ndaj partnerit ose partnerës, vëmendja e madhe ndaj vetës, dhe më thëmë përkushtimi ndaj vetës, edhe kjo është një ndër faktorët, ka pasaj pa fund që një femër apo një mashkull mund të kuptojë që diçka nuk shkon me partnerin e tyre. Në momentin që merrni në dorë një rast për ta investiguar, sa zgjat përgjithsisht, sa të vështira ose cilat janë dhe rastet? Shikon, nga rasti në rast janë ndryshojnë absolutisht. Me këto çështje të tradhtive absolutisht që un preferoj dhe gjithmonë ju le një afat kohor për 10 ditë, është 2 javë është maksimumi për të zbuluar nëse ka një tradhti në mes. Se e lekto e afat kohor, do thonë ju, ideja është këtu, nëse dikush ka një marrëdhënie, jashtë një marrëdhënie të dyfisht, jashtë familje, absolutisht brenda këtij afatit, të paktën rezulton nga eksperjenca e punës time, gjithmonë flas për eksperiencën në punës time, rezulton që do ta gjej një ditë kohë për t'u takuar, se jo çdo ditë takon personat, se jemi burrë grua në shtëpi dhe nuk takohemi çdo ditë, se angazhimet janë nuk shumë intensive. Pra kanë vendosur një kod, po themi, çifti në fjalë, i lidhjes jashtë martesore, ose mund të jenë të fejuar dhe ka një lidhje tjetër, po themi, nëse ata nuk kanë një frekuencë të lartë takimi, dhe skadojnë këto dy javët, çfarë ndodhi, ju kërkoni besoj më shumë kohë? Absolutisht, ne bisedojmë me klientin dhe për të bërë shtyrjen e ditëve. Ka nga të raste që ne i pezullojmë dhe i rifillojmë në moment që jemi të sigur, thojza që mund të keni takim dhe mund të zbulohet. Si reagojnë zonjat kur marrin vesh, sepse ju besoj që një fotografi, fakte, biseda? Absolutisht, fakte, jo biseda. Biseda telefoni nuk merrem me telefonin? Jo, nuk merrem me telefonin, sepse pasaj telefoni është kele privatësie, nuk na e lejon ne ligjit të merrem, të futemi deri aty, ne bëjmë vetëm investigime në teren, në ambjente publike, pas kele privatësie në askujt, vëndët private janë zyra dikujt, shpia dikujt, dhoma e hotelit, apo makina, ne nuk operojmë në këto. Atje nuk operoni. Absolutisht. Por, dhe thonjë që e në të prova në ambjente publike. Shiko, nëse një burë dhe një femër, një grua shkojnë në një hotel, që nuk janë burë grua, absolutisht për qa shkojnë në tesë, me kolegën dhe me kolegën nuk shkojnë për të bërë biset punën në hotel. Kështë që ajo është një faktë, me ndoj që... Po nëse individi takohet shpesherë në kafe dhe pas kafes, pas taj në një moment të caktuar, len një takim në vënd tjetër dhe nuk arin të kap do të agenti, si faktohet? Sa i mund të justifikoj dhe thotë që se është kolegja e punës edhe? Mirë, nuk jam prova këto pjesët e kafe, e kafeneve, absolutisht, por ndjekja vazhdojnë, sepse ndjekja mund bëhet edhe 24 orë, vartë edhe me orare që ne na e cakton klienti, 12 orë në ditë, kështu që ne imi pas hapin bas objektivit. Që në momentin që del nga shpia e ti,
apo e saj deri në momentin kur kthehet në banesën, atyre ne jemi nën vëzhgimin e tyre. Nën vëzhgim. Dhe që janë më të shumë të rastet e zonjave që kërkojnë të ndjekin partnerët. Tani edhe meshkujt kanë filluar kohë të fundit, por në fillimet e mia absolutisht femrat kanë ardhur më shumë, se kanë më ato tendencën më shumë për të dyshuar, për të ditur çdo gjë rreth partnerit. Ka edhe nga ato që duan thjesht të dinë veprimtarinë e partnerit të tyre, nuk ka një dyshim që mund të ketë një femër, por do të dihet çfarë bën në shtëpi dhe me kë shoqërohet. E kuptoj. Absolutisht. Cilat kanë qenë rastet më të çuditshme që ju ndoshta nuk i keni pritur të ishin ashtu siç pritet. Raste ka pafund, tani un kam 6 vite gati 7 për shkoj në këtë profesion dhe nuk mund të ndaj një rast specifikisht se më janë bërë aq shumë sa që përballem çdo ditë me raste të ndryshme dhe nuk mund të më shbër rutinë tani dhe nuk më bën përshtypje asnjë lloj rasti çfarë do që të jetë. Në momentin që ju merreni me investigime, çfarë tjetër investigoni? Cilat janë disa probleme të tjera të shqiptarëve të cilat duan të zbulojnë? Atëherë ne investigojmë shumë çështje, pastaj duke filluar që nga njerëz të humbur, që kanë numër kontaktet me familjarët e tyre prej shumë vitesh, investigimin e adoleshentëve, që është shumë rëndësishme dhe un kam shumë punë kur prindi kërkon të dije për fëmijën e tyre, poshtë 18 vjeç, se kanë problematika të tyre dhe ato, është një ndër çështjet që unë bëj më shumë qejf në fakt dhe se i bie të ndihmosh një fëmijë dhe një prindër për të kuptuar realisht çfarë po ndodh me fëmijën e tyre. Provat pasaj për në divorc, kur bëhet fjalë për një divorc, ndarje pasurie, investigimi partnerëve në biznes, shumë çështje që edhe si nuk mund të investigojnë partnerët në biznes, po themi. Atëherë, kur bëhet fjalë për bizneset e mëdha që janë shumë ortak dhe duan të dinë për njëri tjetrin, se çfarë bën, me çfarë merret, jashtë nuk njihen, po themi kaq shumë nuk njihen shumë, nuk kanë edhe njihen, po duan të dinë, sa më shumë informacion për partnerin në punë, aq më mirë është. Në momentin që këto raste zbulohen, ka pastaj ndjekje në gjykatë, do të thonë ju e ndihmoni individin nëse ka nevojë ta zgjidhë këtë gjë gjykata? Merren, konsiderohen ligjërisht provat tuaja të sakta, të vërteta, po themi në gjykatë? Shikoni, jo vetëm provat e mia, po edhe nëse ti siguron vetë provat, absolutisht nëse është provë një provë faktire, gjykata do ta marrin parasysh. Si janë siguruar nga një zyrë investigative, si është siguruar dhe vetë nga individi, kështu që çdo lloj prove që quhet provë faktike, absolutisht do merret parasysh nga gjykata, edhe pse provat tona i marrin parasysh, sidomos në çështje civile absolutisht. Cilat janë disa nga vështirësitë e profesionit tuaj? Se duket sikur është shumë, okay, merr makinën, ndjek dikë. Jo. Ja, puna, atëherë, pjesa e një detektivi, një investigimi është goxha e vështirë, e vërteta është. Është pa orar, nuk di sa mund të zgjasë një investigim, mund të jesh nga një qytet në një qytet, se varet se si ka lëvizjet objektivi, ka rrezikshmëri, absolutisht s'duhet të pikasemi dhe nuk duhet të dekonspirohemi nga objektivi në mënyrë kategorike. Duhet të jemi shumë vigjilent në çdo hap dhe në çdo lëvizje që ne bëjmë. Jo çdo kush mund ta bëjë këtë pjesë e investigimit. Ju ka ndodhur t'ju zbulojnë? Jo, atëherë. Jo, fatmirësisht. Tregon që jeni profesionistë. Deri tani dim ta bëjmë punën mirë. Kur e shikojmë që diçka nuk shkon, ne të rihiqemi. Absolutisht bëjmë një pauzë dhe rifillojmë përsëri. Nuk gabojmë dhe nuk rrezikojmë. Arrim të kuptojmë nëse objektivi ka kuptuar diçka, këtë e arrim ta kuptojmë dhe se kuptohet shumë mirë. Të rihiqemi, bëjmë një pauzë të shkurtër dhe rifillojmë përsëri me të tjerë agjent. Kuptohet me të njëjtët. Juve më thatë që e keni nisur vetë këtë punë? Unë kam bërë vetë këtë punë 3 vitet e para, tek pull vetëm, dhe më thëmë pa, madje edhe pa shoqërues, pësaj përket, kam qenë vetëm. Vetë me të vajzaj që ke deklaruar që bën këtë punë edhe kjo kërkon guxim të madhë. Se kur njerëzit të njëjtën pastaj dhe si imazh. Nëse në fillim i kam bër vet, unë edhe tani dal vet her pas here, kuptohet, e kam ofluar, jo gjithë ditën, domethënë, po është duke parë dhe situatën se si është. Ka shtypjen që zgjedh raste më të vështira që kërkojnë ndërhyrjen tënde. Po. E vërtetë është kjo. Edhe pse ato që punojnë për mua janë shumë profesionistë dhe e kam besimin në plot, por më duhet të dal her pas here në disa raste pikante që diçka nuk shkon, më duhet ta prek vet. Tashmë duke u rritur dhe profesionalisht, do më duhet edhe ndihma e grupeve të mia që dhe angazhimet janë të shumta dhe normalisht vetë nuk mund t'i bëj gjitha si që kam bërë në fillim. Dihet, bashkëpunëtorët tuaj janë më shumë vajza apo djem? Djem. Janë djem. Vajza ke pjesë të skuadrës? Kam, por jo shumë, do më thënë më shumë dhe shtu. Se ndodh kjo nga që? Sepse
akoma mentaliteti dhe puna që ne bëjmë, nuk duhet të kesh dhe shumë angazhime, se si që prej ka dhe më heret mund të jesh në investigime me orë shumë të gjata dhe një vajzë që është familjara, po nuk mund të bëje, rast shumë i rallë, janë ato që mund të marim për si, për deri tani nuk, edhe unë nuk kam preferuar shumë të angazhoj vajza dhe t'i punsoj. Për një arsye, vajzat janë të leta shumë për të... Nëse dikush do t'a impresionoje, mund të nxjerrin informacione. Kështu që janë pak e kujdesshme. Nëse do merja dikë, unë kam absolutisht vajza, por jo me kohë të plotë, por kur më duhet, për shoqëruar. Në rastet që më duhet të shoqëroje një nga djemt, absolutisht, por kjo është arsyeja që unë nuk i punsoj me kohë të plotë, vetëm për këtë arsye. Që mos të din sa më shumë, sepse një presion i vogël mund të ta dekonspiroje gjithë çështjen. Dhe kjo është pastaj gjë që nuk duhet bëhet në mënyrë kategorike. Keni pasur raste të presioneve nga individë të cilët e kanë kuptuar që ju jeni zbuluar, që keni fakte, dhe vetëm mos shkojë informacioni në vesh të bashkëshortes, ju kanë ndoshta kërcënuar ose kanë kërkuar ta blejnë, po themi. Jo, të tilla raste nuk kam pasur dhe edhe nëse do ketë nuk do ekzistojë një gjë e tillë absolutisht. Kam pasur raste që kanë mbaruar investigimi dhe kanë marrë vesh nga kush janë bërë këto nga ku kanë ardhur këto prova. Çka ka ndodhur? Po, kam pasur raste që vinë me shpatë në dorë aty në zyrë, po pastaj ulen. Normalisht sepse nuk është të mirë në tyre. Atëre në çdo, jo, nuk ka lidhje kjo, në çdo investigim që ne bëjmë, në çdo çështje që ne marrim, absolutisht ne nuk bëjmë asgjë pa një kontratë mes dy paleve, mes meje dhe klientës. Klientja është përgjegjës për ato që ka firmos. Normalisht ato presionet duhet ta bëjmë palës që ka firmosur kontratën dhe jo mua, sepse unë këtë punë bëj si çdo profesion, kështu që siç e thash në fillim vinë me shpatë, pastaj ulën dhe e kuptojnë që nuk është faji im, është faji personit që ka negociata, po themi, ka tentativa për negociata që dëgjoj, nëse bashkëshortja të ka paguar 5 lek, po themi, për punën. Kto i dëgjoj, në fakt kto i dëgjoj në rrethin shoqëror, kishin po. Ma merr mendja që mund të ndodhë. Mua nuk më ka ndodhur, dhe thash. Ju mendosh ta drejt për drejt, po. Absolutisht, mund të kur vinë pasi e marrin vesh që i kam investiguar, unë thonë pse nuk erdhët tek unë që ne mund të negocionim. Kjo është një gjë që nuk ndodh në zyrën time, absolutisht në momentin që unë firmos një kontratë me klientin. I qëndron besnik klientit. Absolutisht, as mos të shkojë kujt ndërmend të bëjë një gjë, të vijë të më ofrojë një diçka të tillë. Janë shërbime të kushtueshme këto shkënda, sepse besoj që po. Atëherë, këto tradhit janë të kushtueshme, në fakt se I kam darë dhe unë që është jetë të investigosh një fëmi, unë absolutisht kam qëmime të arsyshme që është do familje shqiptare, një familje mesatare mund të përbaloje. Të që është jetë të rathive do të i fus pak të kategorite që është jetë të qefit dhe është një kosto që më basë jo gjdo kush, edhe pëse do duan të ta investigojnë partnerin ose partnerin, por nuk i kanë mundësit. Varet nga qështë në qështje, gjithmonë. Si është pagesa një personit të humbur që do shumë kohë për të gjetur e për të investiguar, nuk është si me tradhtinë, nuk është si me... Janë të ndryshme, nuk ka një çmim standard që mund të them kjo është aq, kjo është aq, varet si pas edhe kohës edhe ditëve edhe... Në rastet kur bëhet fjalë për njerëzit e humbur, juve kërkoni ndihmë nga institucionet shtetërore për ta gjurmuar siç duhet dhe keni marrë për krahje? Ne kërkojmë ndihmë edhe nga institucionet shtetërore në Shqipëri, por kur bëhet fjalë që kemi gjurmë edhe jashtë Shqipërisë, ne kemi lidhjet tona, duke filluar që nga zyrat investigative jashtë Shqipërisë, absolutisht kemi bashkëpunëtorët tanë. Po. Edhe në për institucione shtetërore që e marrin përsi për pala tjetër dhe ndërhyrje. Ju ndihmojnë, ju përkrah shteti? Jo gjithmoni kemi dyert të hapura, që është vërteta. Ka nga ato që nuk na përfillin, edhe pse ne do ta marrim ato informacion, por si fillim nuk na qasin fare, pastaj do bindën edhe do na ndihmojnë për informacion, sepse kur bëhet fjalë për njerëz të humbur, absolutisht duhet ta bëjnë. Duhet të na hapim dyert për të bashkëpunuar. Cila ka qenë vlera më e madhe që një zonjë ka paguar për të kuptuar bashkëshortin? Jo, nuk e themi dot. Nuk e, po ka pasur edhe vlera tek sa natyrë. Ko, ka pasur raste që i njëjti individ ka ardhur 2-3 herë. Vërtet, edhe pse e ka zbuluar herën e parë, do zbuloj herën e dytë. Edhe herën e tretë. Okej. Okay. Deri në herën e tretë, pastaj nuk i marr përsipër më. Kthe mund se nuk mundem. Po s'mundem, e ka zakon ose jepi drejtim vet ose pranoje që do këtë gjë. Ka firma që duan të janë pak sa të fiksuara, do të quaja. Në një bisedë të zakonshme me miq, me shok,
Arin ta kuptosh nëse dikush nga partnerët që do, ndoshta vetëm me një veprim, me një shikim se je specialiste besoj. Po, në fakt po. Të marrin mikeshat për të kuptuar ndoshta diçka më shumë. Po, absolutisht. Madje ju them shikose, nuk jam psikologe, mos më merrni, mos më lodhni shumë tani. Nëse keni ndryshime, ma jepni mua si çështje se zi, thua, unë këshilla nuk jap, s'kam. Jam aq lodhur sa që nuk mund të jap gjithë të gjithave. Normale, është normale. Shakase, normalisht, shoqë ku bëhet për shoqërinë do ti ndihmosh, por arrit ta kuptoj, arrit ta kuptoj. Nëse diçka nuk shkon tek shoqëria, po edhe tek marrëdhënia ime, marrëdhënia e mia, unë arrit ta kuptoj dhe normalisht që nuk duhet fare ta investigoj, të lodhem. Të kanë frikë partnerët e shoqeve në kuptimin e mirë të fjalës. Po, ta kanë frikën profesionalisht, të kuptojmë. Profesionalisht, kuptoj, pa tjetër, po. Po, ju thoni më sa shumë të mirë. Për shaka, më thonë, ose ti të fikë derën, kështu që mos u... Larg teje. Larg teje. Ose kur jam në kafe, mos kena gjë që puna regjistron, thonë, me shaka, kuptoj. Pa tjetër, nuk diskutohet kjo gjë. Shkënda, dhe një pyetje të fundit. Të ka ndodhur që të ndjekësh rastet të shoqeve? A kanë qenë të vështira të mikeshave? Apo rastet të shoqeve nëse ma ka thënë shoqja? Nëse ta kanë kërkuar? Shikon, e vështirë është kjo pjesa rasteve të njëzve që unë njohë. Ose të miqve, të ta afërmve. Është, undom të ndimoj, por sidomos kur e njohë dhe palën tjetër, realisht, kur kam dhe palën tjetër njohë, e kam të vështirë të bëj investigim dhe nuk para i marë, ja nashkaloj. Ja se kam punë, ja jam stjetër. Justifikom të gjithë kohës, sepse e di që do gjej një gabim dhe nuk duat të faktën të shoqëria dhe të njohë të mi nuk duat të ndryhë. Jemi në fund, një këshill për zonjat edhe për zotrinë, çfarë do t'jepje? Duke qenë se kalon shumë raste në përduar, dëgjon shumë histori familjare. Këshill sa më shumë dashurinë brenda familjes, mos ta tejkalojnë atë pragun e derës, por për femrat e kam një këshill shumë të madh, mos të jenë shumë të fiksuara, sepse sa më shumë të gërmosh, aq më shumë do të ska askush nuk është perfekt, do gjesh shkak edhe për të konfliktuar me partnerin. Kjo që më të qeta dhe jo gjithmonë bobo, mangth, ku është, më kësh, se nuk shtyhet jeta kështu. Nëse ai ka vendosur për të bërë diçka, do e bëj edhe ruaj ti bëj çfarë duash, kështu që do ta bëj. Kështu që edhe ajo gërmimi tepërt nuk ja u sugjeroj. Edhe pse unë dua të them kundër, se kem punë, por realisht nuk dua të jem kaq të fiksuar. Ama nëse ato kanë diçka vërtet që po ju shqetëson dhe është vërtet një dyshim që ato po e hasin çdo ditë, atëherë okay, urdhëro, ta zbulosh mos jetosh me ankthin. Po jo kot, ku është tani, më kë është tani, po nuk mund ta ruash partnerin apo partnerën. Sidomos kush në një marrëdhënie pune, në punë ka kolege, ka absolutisht mos të fiksohen gjatë gjithë kohës. E kuptoj. Se jetojmë në këtë komunitet, jemi në një punë. Mos ka bashkëshorti koleg, kemi dhe ne kolegët tanë. Shumë ne kanë të fema që nuk punojnë, që janë në marrëdhënie pune. Nuk janë në marrëdhënie pune dhe nuk e kanë shumë konceptin e kolektivit, por nuk është asgjë e keqe që partneri të ulet në kafe me kolegën në punë, se nuk do thotë që këto të dy janë kanë pak konceptin një të gabuar dhe nuk dua të jenë kaq të fiksuar. Shkëna, unë të falenderoj shumë që gjeta kohë, sepse e di që je shumë angazhuar, dhe falenderit për këto këshilla që morëm, shpresoj që ti kenë vlejtur të gjitha tyre që në kanë ndjekur. Femrave, sidomos. Vajzave, femrave, pa tjetër. Falenderit shumë. Falenderit.